Ditë më parë, krijuesi letrar Gazben Bytyçi është zgjedhur kryetari i klubit letrar Derada. Këtë pozitë ai po e konsideron si sfiduese, ka se bëhet fjalë për një institucion kulturor me traditë madhe në fushën e letërsisë. Sipas tij, kjo edhe bën të veçantë angazhimin e tij, madje ka shtuar se e presi shumë punë, nga se po planifikon të organizojë një varrngjarjesh me peshë letrare. Në fakt është sfiduese me udhëheqës një klub i cili ka një traditë të gjatë që nga viti 1970, një klub i cili ka veçoritë krejt ose specifikat krejt të veçanta, sepse po flasim për një pjesë kulturës dhe një pjesë të organizimit komplet të letërsisë apo klubit letrar në komunën tonë. Sfidat natyrisht janë, sepse më në përgjithësi kultura është pak e mbështetur, por edhe letërsia edhe më pak. Nështë nuk mund pajtum të gjithë kjo pjesë që klubi nuk ka qenë pasen, klubi ka vazhdu aktivitetin edhe vetë fakti që endë kjo klub, që nga vitin 1970 të tutje, vazhdon të funksionoj, është për falenderuar të gjithë ata të cilët në kryesitë më pashme, të cilët janë morën me këtë klub, kanë dhënë kontributin e tyre dhe përmes këti klubi kanë dollu shumë e shumë emra të njohur tashmë që kanë të kaluar të themi moti, në nivelin lokal, kombëtar, por edhe ndërkombëtar. Edhe kështu që për mua, në të është kryesin që është aktuale, përveç përgjithsisë, është edhe nderë, edhe është edhe privilegjë, që ta udhëheqim këtë klub, duke marrë parasysh që komuna jonë, qyteti ynë, ka krijues, ta themi të shumë, por ka krijues edhe të mirëfill. Dhe që e shton përgjithsinë, sepse do të udhëheqim në organizim, ku antarët e tonë janë krijues të hershëm, edhe krijues tamam të cilët ende vazhdojnë që t'japin vlerat veçanta kulturës tonë. Për me tepër, i pari këtij asociacionit që t'u bën krijues letrar Gazben Bytyçi, ka vënë duke se po planifikon të nisi një varg aktivitetesh, të cilat në plan të parë kanë promovimin e letërsisë që kultivohet te ne, por edhe një varg ngjarjesh tjera me peshë kulturore. Në këtë rrafsh ka përmendur manifestimin kushtuar themelimit të klubit që pritet të mbahet ka fundi i këtij muaji. Ne jemi në përgatitje të planit aktiviteteve për vitin e ardhshëm dhe në kuadër të atyre planeve ne do të shohim cilat do të jetë forma më e mirë organizimit tonë. Fillimisht ne do të fillojmë me një lloj regjistrimi të anëtarëve të klubit, nga se nuk ka diçka të tillë, kuptimi ose është me një numër simbolik, ne e dimi që kemi më shumë krijues, ndërsa më pasaj do të shohim tek mundësitë tonë, çka do të botojmë, si do të botojmë dhe mënyrën si do ta bëjmë këtë përmes një konkursi, përmes një organizimi të veçantë. Ne kemi filluar natyrisht edhe me botime, që do të thotë përveç ciklit letrar, jemi tani edhe shtëpi botuese. Ndoshta do të fillojmë të mendojmë ta bëjmë edhe redaksin e librit, të bëjmë shumë organizime të tjera, po që këto do të shkojnë me faza, me kohën, sepse jemi me një, ta themi, edhe me një angazhim goxhë të madh gjatë kësaj periudhe 3 mujore. Kemi pasur një numër të konsiderueshëm të aktivitete dhe që ne kemi vlerësuar se kanë dalë të suksesshme, duke filluar nga ora letrare, nga ora për astritin, nga muzat e jezirës, dhe më pastaj të këtë mbromjet poetike që kemi organizuar, patëm edhe të këtë botimi i librit poetit Gjevdet Bajraj, gjithashtu, tashme kemi botuar dhe jemi në përgatitje për promovimi i librit të Hajra Ulqinokut, kryetorit por të klubit letrar Derada, dhe kemi një mori aktivitetet që cilët përna presin, ndërsa shfrytëzoj rastin që të them që në kodër të manifestimit që të bëhet për 20 vjetorin, ne si klub letrar kemi menduar dhe jemi duke organizuar një tribun artistiko-shkencore që do të tretërojmë artin, luftën nga kondi artistik. Dhe aty do të kemi të ftuar apo që të paraqitim me kumtesa, poet, shkrimtar, po do të kemi regjisor filmash, do të kemi regjisor teatri, do të kemi profesor të muzikës, do të gjithë së bashku do të tentojmë që të flasim për luftën, çka është krijuar për luftën nga këndi artistik. Ndryshe, angazhimi në baza vullnetare po konsiderohet si i vështirë kur dihet se krijuesit janë të angazhuar edhe në punë të tjera. Është e vështirë gjithmonë që të merresh me kësaj, gjithmonë është e vështirë sepse don kohë, don përkushtim, por atë që të jenë gjitha këto do të jetë vullneti. Këtë rast është një kënaqësi për mua tek anëtarët e kryesisë apo bashkëpunëtorët e mi në Gushi kam, që e kam këtë gatishmëri, e kam këtë mbështetje të tyre dhe po besoj që do t'ja dalin bon. Megjithëse po, e ka problemin e kohës, e shumë çka tjetër, ndoshta mos kuptim të drejtë të njerëzve se çka punohet aty, po ta them vetëm për një organizim sa do të vogël që do ta bëjmë, nëse do të them një punim mbrëmje letrore poetike, dikush do të mirret me atë punë, dikush do të organizojë, dikush do të shkruajë diçka, këto morrin kohë, po pasi që bëjmë diçka që kem dëshirë, atëherë
Ja dolën, besoj që ja dolën. Organizimi i klubit do të shkojë në drejtim të përfshirjes së më të madhe të rinisë në shumë aktivitete letrare. Adresë për ta do të jetë klubi dhe anëtarët e tij. Kjo është gjendja në përgjithësi jo vetëm e personal, por edhe e librit. Ne e dimë se sa është duke lexuar kohëve të fundit. Ne e dimë se sa është duke investuar në libra dhe sa duke është promovuar libri. Dhe këtë kjo e sjell një situatë që të mos kemi shumë pjesëmarrëse në këto aktivitete. Po kjo nuk duhet të jetë zhgënjyse të përhuese për neve, përveç kësaj ne duhet të planifikojmë edhe aktivitete që të sensibilizojmë sidomos rinin. Nështë të fillojmë aktivitete në përshkolla, shkolla të mesme, shkolla fillore, po edhe me grupe të ndryshme qytetarëve, thjesht që t'ju tregojmë rëndësinë e librit, leximit të librit, dashurinë ndaj librit, edhe këto besojmë që do të arrijmë diçka më shumë. Ndryshe, së fundi klubi letrar Derada është përfshirë në shumë ngjarje e manifestime kulturore, së fundi në orën poetike kushtuar poetes e pedagogës Shpresa Tuda Vinca.